Këllojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, bashkim. Urdroni, lutem. Kom problemin e këtive të bjemrit, si unë në konën vejt, kom qeni përskutu, që jam është shumave, edhe kom morë bjemrin e grus. Të shi du me kërku me bjemrin tim, se jam me dy bjemra, edhe ke gjenim civile, jam me dy bjemra. Të shi këto nuk më jatë, në thotë, u shmëllë, thotë me 2013. Unë nuk e ti për qa u shmëllë 2013, si unë të pas dy bjemrat në një Nuk di të teme dhe unë duhet të pyesim specialistët, për nuk bëhet me i proces gjyqësor kjo, apo bëhet në gjendje civile? Nuk është problemi me shkum gjyqës, nuk kom shku gjitha ne, a ke parasysh ti. Po, për gjitha ne, në gjendje civile keni shkuar, apo jo? Po, jo, gjendje civile, kom shku ke madhe afare, a kuptok për shkum dhe ma e madhe të gjendje civile. Dhe ato thonë që nuk bëhet më në gjendje civile kjo gjë? Të shenjë nuk bëhet, ose i kom thonë, unë kom dy bjemat, edhe ku morë certifikatën, unë morë me dy bjemat. Unë këte nuk e kuptoj, pëse të më ndru bjemen. Nuk e di si se janë ndëzimet për këtë procedur, duhet pyesim specialistët, dhe unë ju falenderoj si do qovë që ju problemin që keni, do një të ndani me publiku në këti më njëzi. Urdroni, më njëzë. Urdroni, lutëm. Më njëzë. Presim di këtë tjetër atere, që është gati për të folur kër i bje telefonit. Urdroni, më njëgjes. Më njëgjes. Urdroni, lutem. Përshëndetje, zëri bashkim. Përshëndetje. Që, unë duhet gërej një problem. Vetëm ullë një zërin e televizorit që të dëgjojmë mirë, se qëfar do një të thoni? Po, më falni, po. Që, tani? Po? Dëgjova një natë e rjetë dhe lirë. Po. Që sot e për lullë bashën që ka vjetë në rrugën e kombit dhe ka pak të e krype. So, pëse nuk e arësën lullë bashën, po merën me stafefene? Po, pëse nuk hapi një proces gjyqësor, thoni, pëse nuk e qojnë të spaku, për... Po, pëse nuk e qojnë në gjyqaj, në përgjullë, dhe. Qartë, të mos gëllim të... Për ngellin të deklaratat, po. Po, nuk ngellin këtë deklaratat. E dyta, po flasë për fshatin tim. Në jetën në buskash të rrethit matit. Po? Kemi një rrugë që vetëm në për fshata në apërëtën. Ashtë një fshatë shumë i buku, shumë i mirë, dhe nuk vendorë. E këto të një kush i pengoj? Me sahana, me kazana, me timon, këti këkatë dhejtë. Se nuk punojnë? Qartë. Këto sa shëfenet, edhe njëherë, këto jënë këtë. Unë ju falenderoj dhe juve që s'ilni... Këto e vla për përgurri dhe shnetë. Qartë, unë ju falenderoj që s'ilni mendimet tuaj e ashtu si që keni, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Duat ju të regoj një ngjarit në gjykatën e administrativen të në Gjirokastër. Po, urdroni, flisni. Qëfar ju ka ngjarë? Para disa kosh, isha me një shoqen time, se kishte një gjyqë që atin. Gjirokastër dhe shikoja që grumbu njerëzit qoshin si stara qështja ime me gjyqtare Suela Dashin. Si ka mundësi, thosha unë, që të tëre Dash kanë këtë gjyqtare. Dhe për që di, zoti ishte i masë. Vetë pata një qështjen time për punën, dhe ku shikoj që kërë aplikuan ato datat dhe me këdo ma binde gjyqtarja, gjyqtarja ime ishte Suela Dashi. Një vajzë bukur, kur vila në salë në gjyqit, me vërtet pamja saj, rezaton të mirësi. Një vajzë bukur, u ullë aty në karikën e saj, në një komunikim të shkëllqyër, fash me vërtet pas kam patur të drejt njerëzit që flisë një kështu për këtë për këtë bukoroshe, se forma përcakton në përmbajtjen. Një farmase, po si do qëtë, njëzit i presin pas veshjes dhe i përcjeli pas festes, për populli. Pa jo i kishtë të dyja, edhe mëndjen, edhe pamjen. Jo pëse më dha mua drejtësi, po qështjen e shqyrtojnë në një mënyrë të përkryer, që dhe dëshmitarët ngjelen shumë të knaqur e dhe masnitur. Me këte bisod, duat i them qëllit lartë të drejtësis, pakut e institucioneve të tjera që meren në këto pun, të shikojnë se dhe në këto reset kur nuk vje në sy, ka njerën shumë të mirë që t'i shërbejnë drejtsis, që t'i apin njerëzëve drejtsi, që ligjit i jetë ligj dhe të mos spekulohet. Qartë.
Dhe unë ju falenderoj që këto që kishit i sot këtu në emisionin tonë. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Po, mirë mëngjesi, zoti Hoxha. Urdroni, lutem, flisni. Atë kishe një opinion për parlamentin shqiptar në lidhje me një komision të posaçëm me përndjekujt politik. Po? Nga vitin 91, kura regjimi vjetës dhe kur partia demokratike mori pushteti, u krijua komisioni tre palës. Po? Po komisioni tre palës ka operua në mënyrë të përselektive. Do me thënë, ka dalë ordineri për motive politike dhe anas tjeltas. I përndjekuri, i burgosur i politik, ka dalë në anë ordinerit. Atë i propozojnë parlamentet dhe komisione parlamentare një krijim komisioni ad hoc të sasëm për këtë kategori. Se ka shumë kategori që janë përjashtuar nga masa dëmë shoblimit edhe sot nuk kanë asë një loj shënimin dokumentacion. Si që janë dhe kampet e internimit që nuk gjindet asë një loj organike. Kjo për katën e të pelenës, kjo për të krujës, apo kampin e kamzës tiranës, edhe të malikit dhe të bedenit. Pra ju si... Da del kishim ne për sot, ju falem... Ju si qytetari propozoni ngritjen e këtij komisioni. Po. Po ju me siguri bëni pjesë në një shoqatë përndjekurish, sigur ta bëni në emër të shoqatës. Më fal pra, më fal të flas deri në fund. Pritë pra të flas deri në fund. Sigur ta bëni të propozimin tuaj në emër të shoqatës, kam përshtypjen që do të zinte vend akoma më shumë në parlamentin shqiptar. Po disa herë kemi sensibilizuar dhe me... Jo sensibilizim me deklarata, me kërkesë zyrtare në emër të shoqatës. Kam përshtypjen që kështu veprohet proceduralisht. Po, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Po, përshëndetje. Si e zalut? Urdroni. Mirë jeni. Mirë, flisni. Tema ditës? Nuk ka temë dite, temën e përzgjedhin vetë qytetarët për gjërat e rëndësishme që duan t'i ndajnë me publikun. Atë gazetën temën, së s'ta lezën e t'lutëm? E lezoj, mëmër. Po nuk e ke lezoj 100 herë, jo i herë për i 100 herë. E lezoj, mëmër, për dit e lezoj. T'lutëm, bashkim, t'lutëm. Tani t'lutëm, ke në i gjëtë serioze, në i gjëtë... Da ishte të gazetën e gëtë me... Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem, flisni. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam një qytetar, se le dërëzom kësysh me para fulshin, se fulli për të njëgut politik. Po? Që në 90-ën, kërë jenë ba të komision të tani, që hajdudi ka masatosin politik. Përse qitë dhe një, pra jenë ba shumë pa dhe qina, vetëm e vetëm për drejtë votë. Pra linë nevoja për një rishikim të këture gjërëve, thonë jo? Do të një komisioni së zbanë. Qartë. Parafos se kështë fjallën për një komision për të përfshirë dhe ato kategori që nuk jam përfshirë në dëmsh problem. Pra aty të zgjiden të gjitha pa drejtësit e bërë, thonë jo, po. Po, pra kështë dhe një gjithë tjetër, thotë? Ato pa drejtësit e bërë, pa një përgjurë, ajo, që gjënirit më dhe betën. Ka që kështë dhe pa kështë dhe një gjithë tjetër? Jo, falenderit. Falenderit. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, mirë mëngjes. Mëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutem, flisni. Duhet përshles shokët e mirë të flasës me qyteti i Gurbreshit. Po pse zgjodhe pikërisht në përmjet emisionit tonë? E meritojmë se jam moshatar me ty. Po? Kim marru një 1968 dhe jam shpërdoa në gjithë Shqiprinë. Vetëm kaq kishit? Të gjithë janë minatora, inxhiniera, oficera, elektricista, qytetar, të rregullt. I përshëndes të gjithë. Pra tani që bëjmë bilancet e këtyre viteve të kaluara, rezulton që kemi bërë një jetë të denjë, thonë jo. Po, po, i përshëndes të gjithë shoqëtimi në qytetin e Gurbreshit, ishte qyteti i Gurbreshit. Qartë, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Na e qyteti Thirit të flasim. Po, flisni. Alo. Flisni i zonjë.
Nga firi u flet. Po ulni zërin e televizorit nëse doni të bëjmë bisedë normale. Ke drejt. Do me dy probleme, dy shqetësime. Shqetësimi i parë. I pari është u fol shumë për ato vaksinat për të bërë para njerëzit e moshuar, fëmijë, se si mbas radhës si procedurave që kanë ata. Këto në thirr nuk kanë ardhur, dhe ato që kanë ardhur të pakise me të njëjtur. Dhe e dyta, kisha një problem për mësues. Po. Është folur shumë për këto ngarkesat që kanë mësuesët dhe me të drejtë. Një gjë nuk më duket e arsyeshme. Mësuesët mbarojnë orët e mësimit, sa orë kanë të parashikuar. Dhe janë të detyruar të rinë deri në ora 3 atje në shkollë, sipas programit që ka drejtoresha, se drejtoria arsimore thotë nuk i kemi urdhrat në net. Drejtoresha, nuk më duket e arsyeshme kur mund të largohen nga ambienti shkollë, nga që është ambienti ngarkuar me viruset tani, kur nuk kanë në mësim. Qartë. Dhe duhet të rinë deri në ora 3, kur kanë edhe fëmijë, janë të ngarkuar, kanë mos... Qartë. Fakti po tregon që shumë mësues kanë dalë defektuar. Pra... Nuk do të se ata dolën defektuar të rinë deri në 3. Po dhe kjo është një... Edhe jo ndikon, pra një, pa. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju në vizimet tuaja këtu në emisionin tonë të Përbashkët. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes Bashkim. Mirëmëngjes zonj, flisni. Në rast pa maska duan mbajtur me seriozitetin më të madh. Po. Se ndryshe ne marrim fund si shtet, si njerëz. Nuk e di si them. Unë jam një pensioniste, flas në lushnja. Po. Do t'i vëm gishtin kokës ne si popull, mos të gjojmë politikanë to si puna Monikës me shokës ato, kanë marru puna to si njerës, dhe si logikë, kanë ika to. E dyta, duhet të bëj një falenderim për mjekun Ylli Merja, që është në Tiranë, nanat shqiptare, një herë në 100 vjetë, lindit i njeri si a i njeri kaq humanë. Ka që pregatitur, ka që zgjuar. Unë ka i mjek ta më vajtë të sush në gjënde kome, një alergji, nuk e mora vesh që kisha, një infekcion, nuk e disë që kisha, ku nuk kam lën mjek dhe spitale amerikane, shqiptare, private, italian, si përfundim kam shkua tje me vendimin tim, dhe njeri më ka kuruar dhe unë sot jam në gjendje shumë të mirë shëndetësore. A ishte mirë sa dhe po komunikojmë dhe në telefona? Po, sinqerisht. Qartë. A i është shumë njeri mirë, shumë i zgjuar, shumë i komunikushëm, shumë human. Qartë. Me çdo recetë që jepte, a i bënte ulje drastike ke para njerëzit e shkret. Qartë. Pra vjen mirënjohja qytetare për ata që qëndrojnë në lartësinë e detyrës së tyre. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Presim dikë tjetër atëre. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, pra flisni. Ju përshëndes, ju dhe dëgjuesit tuaj. Faleminderit, çfarë do themi në këtë emision? Sot unë dua të them çikës për atë grevën e punëtorëve të Ballshit. Po, është një gjë që nuk duhet ta largojmë vëmendjen nga një ngjarje, po. Duhet të shikojmë në dy aspekte. Aspekti i parë. Po. Aspekti i parë. Kush i vodhi rrogat e punëtorëve? Nuk janë një e dy, janë 900 punëtorë. Po. Çfarë bën prokuroria? Çfarë bën paku në Shqipëri? Qeveria thot unë s'kam faj, punëtorë thot duam rrogët. Kush do e hetoj situatë që të merret vesh? Ore, kush i vodhi rrogat e punëtorëve? Qartë. Aspekti i dytë? Qeveria spakut, kryesisht të filloj çështjen në mënyrë më urgjente. Qartë. Problemi pa, problemi i dytë? Problemi i dytë qëndron në faktin që sindikatat e Shqipërisë ku janë? Po, dhe kjo është një problem i rëndësishëm, po. Gzim Kalaja ku është? Është arratisur, ka vjedhë pronat e punëtorëve, është arratisur. Pret që kur të vi fushatat të dalë në skenë,
është kjo, ka ngelur 900 punëtorë atje në mëshirë fatit dhe asë sindikat, asë konfederat, asë hiç njeri nuk solidarizohet me to. Kryeministri u thot, dilin nga greva, pasaj pëj mua bet. Jo, jo, gjithet atje në grevë situata. Qartë. Pra ndaj, ne jemi në këtë situatë bashkim nga do shkele lirit dhe të drejtat e njeriut, sepse populli nuk grijet të mbrojt të drejtat lirit dhe drejtat e ti. Ju përshëndet. Faleminderit edhe ju që sillni në vëmendje këtë ngjarje, nga e cila nuk duhet të largojmë kur vështrimin, por të përpresim që të krijohet dialogu i nevojshëm për të zgjidhur sa më parë problemin që kanë naftëtarët e Ballsit. Urdhroni. Mirëmëngjes. Urdhroni, mirëmëngjes. Në lidhje me shkollën, dhe shatë kështë një dëgjëra, duhet të thëmë sidomos për klasat e para. Nuk më duket e drejtë që fëmijë të mësojnë vetëm 2 orë. Një fëmija, ose çdo person, që se e merë, i theksojnë e merë edhe me ato 2 orë. Dhe ata, kur dalin nga shkolla, dalin si qeni nga zinxhiri, kur i thonë, nga shiuve në breshë. Takojnë, puthojnë, përqafojnë. Kështu që le që mësojnë fare si punë e papagallit, nuk din të lexojnë, është mësimi dhe ngarkesa e mësuesit që i jep fëmis, është ngarkesë e madhe. Prindit janë për puna, nuk ka mundësi që të mësojnë aq rënduar që i japin fëmis. Prandaj duhet parë kjo, që fëmijat paktën të jenë të punojnë 4 orë. Qartë. Si klasat e para dhe klasat e tjera. Aq më tepër, si shta e zonja, që mësuesit rrinë deri në ora 3. Dhe e dyta kisha në lidhje me rrugën tonë këtu, pas nga Korça, në rrugën e sportit, kryetari i bashkisë, vitë shikoj që është shumë e amortizuar, tash një vijë ndimër, ti shikosh gropat me ujë që mbushen nga shiu, dhe bëhet një baltë, pra ne të mos bëj vetëm rrugët urale nga vetë i vend, po të bëj edhe këtë rrugën tonë këtu te sporti, më në shkolla Raq Qirinxhi. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni nën vizimet tuaja, kemi edhe pak minuta për të shfrytzuar, urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Apo bashkim. Urdhroni. Urdhroni, zotri, flisni. Përshëndetje. Mëngjes. Mirëmëngjes, urdhroni, hyni në temë. Desha sisja i qikë për këto, si gjimëgjit në zore, këtë për këto vakcinat, falet pensionisteve. Po? Po, unë dë nësej diqka këshut shumë të shumë. Ato vakcinat, e këtë përshidu me lekë. Këtë përshidu nga 20.000 lekë një vakcinë. Por përshidhën e selektive, nuk japin asë gjithë dhe pakën. Në qa qyteti flisni? Nga qa qyteti? Për vakcinën për gjithë për kërën? Jo, nga cili qytet flisni? Nga Durrësi, nga Durrësi. Nga Durrësi. Pra përshidhën me lekë dhe në mënyrë selektive, për më tepër. Me lekë, edhe selektive, jo gjithë. Më tepër militantët përsës. Po, unë ju falenderoj dhe juve që silni këtu denoncimin tuaj për këto ngjarje të papëlqyeshme. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjo. Unë desha të flasë vetëm për ato zonjat që janë futur aty në grevë. Në grevë, po. Urdhroni, flisni, zonjo. Nuk e di, më duket, do më thënë, shumë e pa drejtë. Kam punuar, po thua se 2 vjetë, a 27 muaj që thonë dhe nuk kam marru rogë. Edhe nuk përgjigjet asë njeri. Nuk e di si mund të punoj një ndërmarje 2 vjetë pa i paguar njerëzit. Edhe nuk me përgjesi asë ajo ndërmarje dhe asë shteti, do më thonë që i drejton tatimet, taksat, kjo ndërmarje nuk ka paguar, ka paguar tatime, ka paguar sigurin e shëshërore, qërë ka bërë, nuk e kuptoj. Qërë? Më thërë shteti gjatë gjithë kësaj periude. Dhe sot nuk më anë përgjësi. Ku mund të shkojnë ata punëtorë? Qërë? Kur shteti nuk i përgjëgjët. Të shkojnë në gjukatat që nuk funksionojnë. Ose në gjukat kanë fituar të drejtët. Që kanë fituar të drejtët në gjukatat? E kanë fituar, nëse kanë dëgjuar në televizor. Ku do të gjinë ata të drejtën? Qofte shteti që ju merë taksat, ju ka marë taksat dhe atë gjithë periudës. Pse paguen taksat? Pse duhet shteti? Qo se nuk ndërshynë mi disë këtyre, që asë gjithi problemin, po i letë vdesin gratë atje. Zonjat që kam punuar në naftë janë.
në një sektor shumë të vështirë. Në një sektor të vështirë dhe gjendja e grevistëve, kam përshtypjen që përëndohet ditë e ditës, duhet një zgjidhje sa më shpejt që të jetë mundur. Shteti për këta njerëz, pse duhet shteti në çopse nuk zgjidh një problem të qytetarit të vet? Nuk e di. Unë ju falenderoj dhe juve për solidaritetin dhe shqetësimin që sillni këtu për këtë ngjarje tepër të rëndësishme, për grevën e naftëtarëve. Kësaj radhe janë gratë të futura në grevë, të cilat presin që të zgjidhet problemi tyre i drejtë. Ato janë adresuar shtetit dhe presin nga shteti që të zgjidhet këtë gjë. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, jemi në minutën e fundit, kështu që hym drejtë në temë. Them dy fjalë për atë takimin e ministrit jashtëm grek me qeverinë shqiptare, me presidentin e tjerë e tjerë. Po. U dukti një takim shumë i frutshëm. Mendimi që dhanë edhe shqiptarët, edhe të trija forcat, edhe presidenti, edhe Rama kryeministri, ai që një mendim për edhe ai greku, që një mendim shumë i drejtë. Ta zhidhe të punë që gata në tërkomtare, po habitem nga disa persona që fësasin Evropën nuk të nga dashër asë njëherë, Evropën du të bëjë kështu, dhe dhja obi Grekës dhe obi ne, e tjere tjere. Pra, me parëgjikisë... Me gjithatë... E sëtë bërtasit, e duëm Shqipërinës e Evropa. Qartë. Evropa në gjithë mos të nga... Me gjithatë sot në gazetën Dita, një nërë specialistët tanë më të mirë, Ksenofon Krisafi, flet pikërisht se shfarë do të ndodhi në gjukatën e Hagës. Unë do të ju sugjeroje që të lexonit këtë artikull për të qenë me i qartë, me i saktë në bindjet që kryoni. Ishte telefonat e fundit për ditën e sotme, të njëftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.